një refresh, diçka një diçka ndryshe edhe që kjo shpirti rinor, që këta din mas miri, është knasi, është nderi madh, është. Sikur, kur dal me këndu, për shembull, del një këngëtar me këndu edhe nëse s'ja din këngën, atëherë unë besoj që nuk ka bash suksesi që duhet. Kur del këngëtari edhe dikun tjetër, s'po flas tash në rastin me po individ me individ, po dikun ku ka shumë njerëz, edhe që mos desha pa e majt një koncert të madh me ATV në stadionin e Prishtinës, që pa tjetër, se nuk dhes pa e mbajt një, e nëse këndon publiku, këngën me ty atëherë, dije që jo une, po ka ba edhe tekstkruesi, edhe kompozitori, edhe orkestruesi, edhe ka depërtu konga të ata që janë gjdo gjonë këtë jetë, të publiku. Të mos e përmendin vdekjen, sepse ka kohë për diçka të tilë. Vesh, po ta them një diçka, Adelin. Jetës kur nuk i dihet. Po shkoj një diçka që s'po thom kur gjo tre. Me lutit e Zotit që kur në tri mos të prek. Në rini. Si ki me ardhën këtë jetë, edhe shkojmë, më dhejmë shpirti, kur të dhesh njeri u më i ri, kur si kam bushër akoma ato të moshës, të pleqëris, po, shka vjen nga sovranë,